Atëherë, ju e keni kuptuar tashmë që unë Ray Dalio ne kam fiksim. Dhe sot desha ndaj me ju 8 rregullat për sukses sipas Ray Dalios të sjella nga unë. Okej, unë kam marr nga çfarë kam lexuar dhe dëgjuar nga Ray Dalio dhe kam mbledhur ato që unë mendoj janë më të vlefshme për mua dhe mendoj që janë dhe më të vlefshme për ju. Kështu që po i ndaj me ju tani. Rregulli I parë: të vërtetën dhe transparencë radikale. Pra, përqafoje, vlerësoje, dashuroje të vërtetën e transparencën radikale. Çfarë do thot Ray Dalio me radikale? Ai nuk thot që duhet të jesh totalisht tregosh gjithë vërtetën dhe tregosh të jesh transparent për gjithçka. Po të jesh në mënyrë radikale I vërtetë dhe transparent. Sidomos thot Ray Dalio në ambientin e punës. Është shumë e rëndësishme që stafi, bashkëpunëtorët, kolegët, vartësit dhe veprorët ta dinë totalisht çfarë është duke ndodhur, kur është duke ndodhur, ku është duke ndodhur, kush është duke bërë çfarë, kur është duke bërë, si duke bërë, pa duhet të jetë gjithçka në një sistem ku secili të di se çfarë është duke bërë secili. Dhe thotë nuk ka gjë më të rëndësishme se sa të krijosh një sistem të tillë ku të gjithë jenë super të kënaqur dhe të gjithë të dinë se çfarë janë duke bërë të gjithë. E dyta, mëso nga kundërshtarët. Thot nuk ka gjë më të mirë se sa ti të shkosh te kundërshtarët, të kuptosh se si ata funksionojnë, çfarë bëjnë, si e bëjnë dhe të mësosh nga arritjet e tyre dhe nga dështimet e atyre. Nuk kemi pse secili prej nesh të bëjë të njëjtin dështim gjithmonë. Nëse ka bërë dikush, atëherë nuk ke pse e bën ti. Nëse ka bërë dikush, ti ke mundësi ta përmirësosh atë gabim që ka bërë ai tjetri dhe ta bësh shumë herë më mirë. Sepse ti je I sigurt që kundërshtarët e tu janë duke mësuar prej teje. E treta, dështo, mëso dhe hec para. Dështo, mëso dhe hec para. Dështo, mëso dhe hec për para. Ray Dalio insiston dhe libri I tij Principles që ne kemi arritur pra kompania e tij Brigewater Associates, kemi arritur këtu ku jemi, sepse gjatë gjithë kohës ne kemi provuar shumë gjëra, kemi dështuar me sukses shumë herë, shumë projekte, shumë tentativa që ne kemi bërë, janë rrëzuar, janë dështuar, por ama, ne kemi ngritur sistemet atilla, që mbasi dështojmë, fillojmë reflektojmë me njëri tjetrin, mësojmë dhe vazhdojmë përsëri. Dhe nëse ne e bëjmë të gjë, se cili prej nesh, të gjithë dhe janë suksesshëm. E katërta, njerëzit dhe kultura ka rëndësi. Ray Dalio insiston që nuk ka rëndësi kompania, biznesi, parat, transakcionet, produktet, fitimi, pronat, pajisje dhe tjerë. Ato janë interesante, janë të rëndësishme, por nuk janë ato që ka rëndësi në një kompani. Ato që ka me të vërtet rëndësi për një kompani është kultura e kompanisë, dhe njerëzit që janë pjesë e saj. Janë dy vlera që duhet të bashkëndohen me njëra tjetra. Duhet që të gjesh njerëz të cilët përputhen dhe përqafojnë kulturën tënde, po duhet që të gjesh një kulturë e cila në një farë mënyre pranon që të ketë njerëz me vlera brenda kompanisë tënde. Dhe nëse e bën këtë, nuk ka rrugë tjetër përveç suksesit. E pesta. Medito. Ray Dalio të regon se si e I ka filluar të meditoj që në 74. Jo tashmë që është bërë një loj mainstream, pra gjithë njerëzit meditojnë, bëjnë yoga, etjerë. Sepse, thot, nuk ka gjë më të mirë nëse ti këtë gjë e bën dy herë në ditë më njëzë dhe darë, sa jo që ka ti bën, ti boshatis gjithë trurin tëndë, nga gjithë shka të shka, gjitha plerat që ke marrë gjatë ditës, gjatë natës, ëndrë dhe këqija, projektet apo mendimet që të erdhën në kokën tënde e tjerë, e boshatis dhe e përgatit trurin tënd, mendjen tënde me energji pozitive për të marrë më të mirë në mundshme. Bën që ti të fillosh të reflektosh dhe të mendosh dhe mbase gjatë saj kohë të vinë ide fantastike për punën tënde, për jetën tënde, për familjen tënde, për biznesin tënd. Dhe unë kam mësuar dhe këtë gjë, sikur në Redalis, mua më ka implementuar dhe më ka induktuar miku im me temë Ramadani, I cili është një nga ata persona që unë vlerësoj në shqiptarin, sepse me të vërtet e ka sjell kulturën meditimit në Shqipëri.
dhe për këtë i duhet hequr kapelja. 6. Mos i lër frikrat të ndihmoj. Do doja të bëjmë një video të veçantë vetëm për frikrat, por po përqendrohem ke shprehja e Daljes. Mos i lër frikrat të ndalojnë. Në çdo gjë që ne bëjmë kemi frikë. Aktualisht që unë po filmoj ose po filmojmë këtë video, unë kam frikë. Kam frikë mos gaboj, kam frikë mos them diçka që nuk e kuptoj, etj. Kështu që duhet patjetër të mos kemi frikë. 7. Gabimet janë gjë e mirë. Gabimet janë gjë fantastike, sa më shumë gabosh aq më mirë është. Nëse gabon ti mëson dhe rritesh. 8. Të dish që nuk di shumë. Dhe një herë, të dish që nuk di shumë. Shumica e njerëzve mendojnë që din gjithçka. Jo, duhet fillosh të kuptosh që ti nuk di shumë, pra di shumë pak madje. Dhe nëse e bën këtë gjë, atëherë ti je i hapur për të rritur, për të zhvilluar. Pra këto ishin 8 pikat që Ray Dalio, unë kanë nxjerrë nga Ray Dalio, 8 rregulla të tij për sukses. Mos harroni, këtu për të ikur videot e tjera dhe këtu nëse doni të shihni videot e para. Cila është më preferuara për ju? Komentoni cila nga 8 pikat ju pëlqeu më shumë. Unë ju them cila më pëlqen mua. 4. Komentoni ju.